Gjatë këti tutoriali dhe të vazhdoj me konceptet e reja mbi metodat. Dhe të bëjmë se si që janë optional parameters, me pas dhe të vazhdoj me name parameters dhe në fund dhe të shikojmë method overloading. Optional parameters edhe nga emër janë parametrat që ne mund t'i vendosim ose jo. Pra le janë thiren e metodes edhe nëse ne nuk i vendosim këta parametra. Le të shikojmë një shembul konkret të përdorimit të optional parameters në Visual Studio. Supozojmë që jemi në një kompani duke programuar dhe kemi një metod e cila kërkon ndihme punonjës venatë të kompani. Metoda është e këti tipit. Dhe filloj me static, void, sepse nuk të ktheja si zhë. Kërkon ndihme. japim me emrin. Dhe dhe marri tre parametra. Parametri i parë dhe të jetë tipi i problemit që punonjës i konkret ka. Dhe unë po jap një emr string, problem. Parametri i dytë do të jetë personi te cili i drejtohet. String personi dhe parametri i tretë do jetë errori specifik që aty personi i shoaset. String error po them. Tani, kjo metod do shoaset në ekran në formën. Ju të tani se se qëfar duhet të bejmë e këta dhe error ose më mirë po e bëj me dy pika. Tani këtu do kemi problem. Këtu do kemi personi, ndërsa këtu do kemi errorin specifik. Dhe në fund do të kemi një return. Tani supozojmë se un konkretisht kam një problem me instalimin e Visual Studios. Dhe në këtë moment un dua t'ju çoj një mesazh njërit nga punonjësve në kompani. Dhe ekzekutoj metodën. Kërkon ndihmë, Personi po them supozojmë se quhet ose problemi konkret të filloj me këtë problem me instalimin e Visual Studios. Po e shënoj për shkurt VS. Ky është argumenti i parë që do hyj. I dyti do jetë emri i personit që unë i adresohem për ndihmë, kuptohet. Po them është Altin. Dhe i treti do jetë errori specifik që mua me ka ndollur me instalimin e Visual Studios Po them error at code edhe po vendosin një kod i cili nuk ka as një dhe kuptimit Por që për të ilustruar shembolin Tani, po ta ekzekutojmë këta Do të shikojmë Do të shikojmë që problemi me instalimin e Visual Studios I drejtohet altinit dhe errori është error at code cache Pra, në qëfë ne marim të instalim Visual Studio, në shfaq error të kë kodik të. Tani, kjo metod dhe një farë mënyrët është eficiente, ose është e vlefshme, por jënë gjitha rastet. Pse? Sepse ne kemi rastet kur ne nuk duham t'i drejtohemi vetëm një personit specifik, po duham që si t'i drejtohemi më shumë se sa një personit, ose duham që si t'i drejtohemi të gjithë pononjësve në kompani. Përndihme. Dhe si e bëjmë këta, ka disa mënyra në fakt, ne tashmë do përdorim optional parameters. Optional parameters lejon që në që ne nuk specifikojmë një vlerë konkrete për argumentat më lartë, parametrat më poshtë do marrin disa vlera default që ne do i përcaktojmë tani. Dhe vlera default për personin është të barabartë të zgjithë, sepse do në që pra nuk specifikojmë një person të veçantë, do jenë të zgjithë për ndihme. Dhe të kerori, po themë, do specifikojmë një vlerë fillestare e cila nuk është se specifikuar se çfarë errori të është, pra është errori pa njohur. Tani kjo metodë është edhe më eficiente. Pse është më eficiente? Sepse nëse duhet ta ekzekutoj këtë metod përsëri, këtë metodë ekzekutoj në një formë të atill, duke shkruar problemin që ne kemi, problem me konfigurimin e Visual Studios, Kto, si pas logikës, do të kishim shkruaj personin që ne i drejtojme. Unë nuk duha të shkruaj asë personin që do i drejtojme, sepse do i drejtojme të zhjithve, edhe nuk duhet të shkruaj errorin, sepse nuk e di errorin të mamë se qëfar problemit ka në konfigurimin e Visual Studios. Dhe për këtë base start, po të shikoni nuk kemi asë një errorin, pëse nuk kemi asë një errorin? Ja shikoni, të krasti, ekzekutimit kërkon dim të krasti, par kemi problemi me instalimin e Visual Studios, i drejtojt altinit dhe errori është error at code cache ndërsa tek ekzekutimi i metodës së dytë, problem me konfigurimin e Visual Studios, i drejtohet të gjithëve dhe errori është errori pa njohur. Pra, po ta shikoni so se ose këtu lart nuk i specifikojmë vlerat për argumentat ose për parametrat personi dhe error, automatikisht tashmë kjo metodë do si vlera default këto që kemi përcaktuar ne këtu. Prandaj çon edhe optional parameter, sepse këta dyon op optional ose i vendosim ose nuk i vendosim sipas dëshirës tonë, sepse tashmë ata e kanë nga një vlerë. Dhe nëse ne nuk duam ti vendosim, kjo është në dëshirën tonë. Dhe me kjo metodë tashmë është më efektive. Pse është më efektive? Sepse nuk kemi nevojë të shkruajmë emrin e personit dhe nuk kemi nevojë të shkruajmë errorin, ta bëjmë hard coded këtë metod, pra. Si që pam, ne kemi më shumë se sa një parametri i cili është opcional, mund kemi edhe më shumë se sa kasqë, kemi edhe parametër nërmal. Duhet të theksojmë diçka që nuk mund kemi një parametër nërmal pas këtyre opcional. Për shumë, nuk mund kemi int të. Në këtë pozicion tashme nuk mund kemi një parametër nërmal. Pse nuk mund kemi një parametër nërmal? Nuk mund të vendosim një parametër i cili është nërmal, sepse nësio se ekzekutoj metoden me lartë, pa vendosur dy vlera për parametrat të cilët janë opcional, atëherë me njëherë kompilatori nuk arrin të adaloj që këto vlera janë të përcaktuara për të shkuar tek parametri normal, apo janë të përcaktuar për të shkuar tek parametrat opcional. Këtë kompilatori nuk e dalon do të, kështu që du të afiksoni që zgjithmon parametrat opcional du të jenë në fund të listës. Këtu mund të kemi tjerë sa të duam për paran, për jo mbrapan sepse kompilatori nuk e kuptën pra që vlerat në këtë metodë që do kalonë si argumenta të cilët parametra do shkojnë të këtë parameter list. Këtë du të theksojmë gjithmonë, normal parameters në fjedhem, optional parameters në fund. Problemi tjetër që lindë është kë. Po si kur personi do që të kaloj errorin sepse tipin e errorit e di, por a i nuk doja adresoj një personi të vetëm, por doja o adresoj të gjithve. Ju mund thoni që mund ta bëj kështonë. Kërkon dihme, vendos këtu problemin, dhe këtu do thoni do vendosi tipin e errorit. Error në kodin catch. Ju do mendoni se kjo është diçka që mund të funksionojë. Në fakt nuk është as pak. Pse? Po ta ekzekutojmë tek rreshti i tretë kemi problem me ekzekutimin e programit në Visual Studio dhe këtë që ne dëshëm të shkonte në vend të errorit si parametër, realisht shkojnë në vend të parametrit personi. Ne nuk e duam këtë, sa po ta shikoni në vend të personi kemi error në kodin kaç dhe errori vet merr vlerën default që është errori pa njohur. Për ta rregulluar këtë problem, kemi një mënyrë tjetër dhe mënyra se si e rregullojmë është duke përdorur named parameters. Çfarë janë named parameters? Për para vlerës së argumentit ne vendosim emrin e parametrit që ky argument do i shkojë. Dhe në këtë moment vendosim error dhe vendosim 2 pika. Tani, në rastin konkret i kemi thënë që Kjo argumenti këto do shkoj të këtë parametri i parë Ndërsa, kjo argumenti këto do shkoj të këtë parametri i quajtur error Pra kemi specifikuar në mënyrë manuale se të këtë cili parametri do shkoj Dhe po ta shikoni të shme paracitet Problemin me ekzekutimin e programit në Visual Studio Kjo problem jo shkon të zgjidhve dhe errori është error në kodin kashë Tashme kjo metod është edhe me eficiente. Ky është një name parameter. Pse? Sepse po ta shikoni kemi specifikuar dhe emrin e parametrit që ne vendosim. Mund të specifikojmë edhe më tepër, mund të vendosim për shembull që personi përsëri po them Altin. Le të fshijmë të dy alert dhe ta ekzekutojmë. Tani po të vini re, argumenti i parë është normal, pra shkon tek parametri normal, ndërsa Argumenti i dytë do shkoj të shkojë direkt tek parametri i tretë, ndërsa argumenti i tretë do shkoj të shkojë tek parametri i dytë. Pse? Sepse kemi specifikuar ne me nein parameters se ku do shkojnë këta argumenta. Pra ne kemi të drejtë që ti specifikojmë edhe pozicionin se ku ti vendosim këta argumenta dhe se tek cilët parametra do shkojnë këta argumenta. Kjo është shumë shumë rëndësishme. Madje mund të kishim vendosur edhe këtu në fillim, po them problem, dhe po ta ekzekutojmë metodën përsëri deri te njëjti përfundim. Pse tashmë ne s'kemi bërë asgjë tjetër, vetëm kemi përcaktuar për secilin argument se tek cili parametër do shkojë. Pra kemi thënë se tek parametri problem do shkojë kjo vlera këtu, tek parametri error do shkojë kjo vlera këtu dhe tek parametri personi do shkojë kjo vlera këtu. Duhet kemi parasysh edhe një gjë tjetër që kur kemi name parameters përsëri name parameters duhet të jenë në fund. Është e njëjta siç e sqaruam më poshtë që optional parameters duhet jenë në fund të listës, named parameters duhet jenë në fund të listës argumentave. Pra nuk mund themi, po themë supozojmë që këtu kemi e fshim këtë fare, e kopiojmë këtë, në këtë moment kemi specifikuar vetëm dy parametra, po ta abejmë presje dhe i bejmë këtë paste, dhe me ndoni që kjo dëshkoj në pozicionin e errorit, ndërsa vlerë altin dëshkoj tek personin ndërsa problemi me ekzekutimin e programit do shkojë tek problemi. Jo nuk ndodh kështu sepse po ta shikoni zgeneron një error. Pse zgeneron një error zgjithmon argumentat të cilët janë normal duhet të jenë para tyre named parameters. Pra vendosim në fillim dhe gjithmonë këtë duhet ta vendosim sepse parametri me poshtëm është normal, nuk lejon që ne mos të vendosim asnjë vlerë. Këta të tjerë që janë optional, edhe mund t'i vendosim edhe mund të mos i vendosim. Këto janë pak a shumë pra përdorimi i named parameters dhe optional parameters. Tani do kalojmë te një koncept i tjetër i cili është shumë i në rëndësishëm, method overloading. Le ta fshijmë fare këtë metodë dhe shtrojmë një problem. Ne do krijojmë një metodë e cila do mbledhë dy numra, por do krijojmë edhe një metodë tjetër e cila do mbledhë tre numra. Le të fillojmë të krijojmë të parën, do kthej double, do i vendosim e emrin at dhe këtu do marr dy parametra, double x, double y, dhe në fund do kthej shumën e tyre. Static double add 3 po them, do mbledhë 3, double x, ky do mbledhë tre numra ndërsa ky do mbledhë dy numra. Këto janë dy metoda të cilat janë funksionale, por kanë një problem. Në qoftë se ne do kemi 10 metoda, pra metoda e parë supozojmë do mbledhë dy numra, e dyta do mbledhë tre numra dhe kështu me radhë. Do rritet pra numri i parametrave më nga 1. I bie që të ndryshojmë emrin e metodës për secilin veprim mbledhje. Kjo nuk është gjë e mirë sepse nuk është shumë e kuptueshme. Imagjinoje tani do shkruajmë add for dhe kështu me radhë nuk është normale. Ne duam që si të kryojmë gjitha metodat me emrin add dhe të bëjnë të njëjtin funksionalitet. A është e mundur kjo? Është e mundur. Metodat mund ken të kenë të njëjtin emër në një rast të caktuar, kur ato nuk janë identike. Kur them nuk janë identike, ka dy kuptime. E para që nuk kanë të njëjtin numër parametrash ose të tipi e parametrave ndryshon nga njëri i tjetrit. Po ta kishim hesur këtë, automatikisht do na kishte zeneruar dy errore. Errori sepse kjo metoda këto përputhet me këtë lart dhe normalisht nuk mund kemi pra dy metoda me të njëjtin emër kur kanë të njëjtën listë parametrash. Por po të vendosim listë parametrash të ndryshme, ai nuk nxjerr asnjë error. Dhe tashmë ne mund të ekzekutojmë këtë metodë shumë mirë, dhe ja po ta shikoni tek IntelliSense na thot ke dy metoda me emrin add. Në rastin në pozicionin ku jemi ne, jemi tek metoda e parë. Dhe thot, kjo metod kthen double, merr një parametër double x dhe një double y. Po të zbresim një me poshtë, do shikojmë dhe versionin e dytë. Pra kthen një double dhe merr tre double. Pra po ta shikoni, kemi dy të tilla të cilat e kanë emrin add. Dhe këtu tashmë ne mund vendosim vlerat e çfarë doshme dhe metoda është funksionale. Tani, kompilatori dallon se cila nga metodat të ekzekutohet nga numri dhe lloji i parametrave. E shikon se këtu kemi dy parametra, automatikisht do ekzekutoj këtë. Ja po ta shikoni kthën shumën, pra është funksionale. Pra duhet të kemi parasysh, mund të kemi metoda me të njëjtin emër, në qoftë se kanë listë parametrash të ndryshme. Kur them listë parametrash të ndryshme, kam kuptimin që edhe mund ta fshijm këtë fare, le ta fshijm zën se mos gjeneroj error madje dhe y return x, kjo mund të ketë, mund të jetë edhe string. Nuk ka, edhe pse numri i parametrave është i barabartë me këtë poshtë, s'ka problem, sepse e dyta është string. Kompilatori do kuptojë se kjo është metodë dë marri do marrë dy double, ndërsa kjo do marrë një double dhe një string dhe bën dallimin e njëra me tjetrën. Ose siç e kishim rastin më përpara me 3 double. Tani, supozojmë që do ekzekutojmë metodën tjetër, që do marrë tre parametra, për sëri do shikoni që është i njëti rezultat, pra mbledh shumën e të treve dhe këthën shumën dhe printër në ekran. Lindë pytja, po se si kur të kemi dy metoda të cilat kanë të njëti në list parametrash, si që shikoni, tipet e këtyre parametrave janë të njëta, por ndryshon return type, këtu të kemi int, ndërsa këtu të kemi double, dhe po them return një për korektësi. A jetësën kjo? Nuk jetësën. Pse kompilatori nuk e bën ndryshimin mes dy metodave të cilat kanë të njëjtën listë parametrash, por që kanë return type të ndryshme? Supozojmë që ecën në fillim dhe tek metoda add do vendosim dy vlera. Do vendosim 1, po them presje 9. Pra do mbledhim 1-in edhe 9-ën. Tani kompilatori këtu nuk e kupton. Sepse fundja 1-i dhe 9-a pasi hyn tek metoda dhe pasi mbledhen, të dyja janë integer por janë një kosisht edhe double, pse, sepse kemi përmendur që integerat përfshien të këpisa double. Dhe tashme, kompilatorin nuk do e kuptoj kjo a do e ekzekutoj këtë që është double, apo do e ekzekutoj këtë që është integer. Nuk e kupton sepse në fakt për vlerat konkrete që ne kemi futur, të dy e krynë punen më smirit. E krynë punën sepse një shi dhe nënta fundja janë edhe integer edhe double. Pra, mund të trajtojnë edhe si vlira integer dhe si vlira double, dhe funksionan edhe kjo metod dhe funksionan edhe kjo metod për mbi këtë dy vlera dhe kompilatori nuk e bëndryshimin kjo është arsua e parë dhe kryusore pse këtë dy metoda nuk mund vendosen me të njëti emër, kur kanë të njëti në list parametrash por që kanë return type të ndryshme pra du të mbajme në dhe njëher method overloading mi afton që të ketë numërin e parametrave të ndryshem ose njëri nga parametrat të kënjëra metod të jetë ndryshem ndaj metodes tjetër Paka shumë këtën konceptet që si deshim të përmendim në këtë tutorial, bashkë mirë pafshin në tutorialin e rales.